Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit dhe Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit Vendor Durrës po shembin katër pallate në lagjen numër 17 të qytetit Godina, që ishin dëmtuar rënë nga tërmeti i nëntorit. Vendimi për demolimin e tyre është marrë nga Këshilli Bashkiak Durrës, bazuar në ekspertizën e thelluar të Institutit të Ndërtimit. Ndërkohë, banorët që jetojnë afërsi të këtyre pallateve tregojnë që lajmërimi për t'u larguar nga shtëpitë Ne jam vetë pesa, u invalide po, jam e smur, me patelica rri. Kena dy muj, që ku kera plani mu prish palatëve, që shkojmë ke komuna, me në lejmu që të maj masëm që dalim në shpi me qera. Na kanë thonë që do ju lejmërëm, do ju lejmërëm. Ku vje puna sta në lejmërëm, vetëm sot ka nartë 8 mjesit, me në lejmu për 2 orë, për 3 orë me dalë nga shpia, me ndjerë plashkat, ne s'kemi ku shkojmë. Ne në smun, jena me kalamoj dë vegjel. Ai tjetër ku të shkosh fëqera do lekë në dorë, do 2 mujë, 3 mujë për jërë, ne s'kemi ku të gjemë. Ku të shkoj 3 unë gjithë, javë, 2 javë, ku të shkoj 3 unë? 4 palatet e shembura në lagjën nr. 17 do të rindërtohem në të njëjtin trua.